Edhe pse në kushte izolimi për shkak të pandemisë botërore, është përkujtuar në Shkodër 29 vjetori i vrasjes së katër heronjve të demokracisë, Arben Brocit, Bujar Bishanakut, Nazmi Kryeziut dhe Besnik Cekës. Në ceremoni për shkak të situatës morën pjesë vetëm familjarë të dëshmorëve, drejtues të degës lokale të Partisë Demokratike, si dhe kryetare e bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi. Kryetari i shoqatës 2 Prilli, në fjalën e shkurtër theksoi faktin se Shkodra nuk do të harrojë kurrë sakrificën sublime të dëshmorëve që sollën demokracinë në vend. Jena mbledh me thonë që sakrificat e qytetit nuk e harrojmë. Jena mbledh me thonë që Shkodra është shekullorja që nuk ka pranuar kurrë pa drejtësi, nuk ka pranuar kurrë në nënshtrim. Edhe betohem para gjakut të martirëve, para këtij memoriali që nuk harrojmë, edhe kena me kenë këtu shumë e shumë herë tjera për me ju thonë që gjakun e tyne nuk kena me harru kur, e kena me botë pa mujtunën që aspiratet e tyne mu plëcu e Shqipnia me kena jo që na kena dosh në atë kohë.